Nga sigla e emisionit e kuptuam që do të flasim për shëndetin, dhe jemi në Klinika 24, dhe si çdo të shtunë ne trajtojmë tema shëndetësore që i përkasin të përditshme son, sidomos në këto ditë të nxehta ku përzier me këtë vapën e madhe vijnë edhe ato pushimet apo nevoja për të qenë gjithmonë mirë, dhe sidomos të gjithë ata që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, patjetër që duhet të kenë kujdes dhe duhet të marrin masat e duhura që t'i marrin më të mirën verës, të përfitojnë nga udhëtimet, nga vera, nga pushimet, por sigurisht të themi me kufizimet të caktuara dhe duke folur me mjekun. Kam kënaqësi të kem sot doktoreshën Elvira Çaushi, kardiologe, mirë se erdhe në studio. Gjithmonë ka nevojë për kardiologun, sepse edhe ato shifrat në duke alarmante, gjithmonë bëjnë që tek ju të drejtohet një pjesë e madhe e popullatës, sepse një pjesë e popullatës e madhe vuan nga sëmundjet kardiovaskulare dhe numrat gjithmonë vinë duke u rritur dhe mosha vjen duke ulur për fat keq, apo jo, doktoresha? Është vërtet, sepse në bazë të studimeve të fundit që janë bërë, është parë që numri më i madh i vdekjeve në botë është nga sëmundjet kardiovaskulare dhe për fat të keq, jo vetëm që ka numër të lartë mortaliteti, por ka edhe moshën, ka filluar dhe bie pragu i moshës për sëmundjet kardiovaskulare. Kështu që dhe kujdesi duhet jetë shumë më i madh dhe vëmendja duhet jetë shumë më e madhe ndaj kësaj kategorie njerëzish. Sepse vërtet janë të lidhura gjenetikisht të kaluara temi nga brezi në brez këtë sëmundje, po duhet jetuar me stil, është kur e fjala të themi e çdo sëmundje që ne mbase nuk i zgjedhim dot genet, po ne mund të jetojmë shëndetshëm, mund të bëjmë check-upet tek mjeku, mund të bëjmë ato kontrolle që sëmundjet të themi të paktën t'i kapim në kohë, Mirë, gjithsesi do doja të ndalesha pak dhe të ndiqnim me insert në gjithë këto ditë të nxehta, nënat shqetësohen sidomos edhe për pickimet nga mushkonja, pickimet nga grenza, në duke jo problematike, mund të shfaqin probleme, sidomos tek fëmijët e vegjël, por jo vetëm tek ta. Madje edhe harja është një insekt i vogël, këtë vit është bërë problematik jo vetëm në vendin tonë, por edhe në botë, duke sjell shqetësime, por sidomos edhe reagime agresive, të themi reaksione alergjike në trupin tonë, cilat janë masat që duhet i marrim si duhet i dallojmë ne pickimet nga këto insektet, do të na flasim më shumë specialistja e Institutit të Shëndetit Publik. E ndjekim dhe kthehemi në studio të vazhdojmë bisedën me doktoreshën Elvira. Cilat janë problemet që shkaktojnë tek fëmijët dhe të rriturit pickimet e insekteve të ndryshme dhe mushkonja? Të pari simptomat e pickimeve varen nga disa gjëra. Varet nëse është një grenz, një blet, një mushkon, or a black fly, apo një simulid, një mizezez. Dhe nga ana tjetër varet se sa i ndjeshëm është personi që është pickuar. So usually we are Ne zakonisht kujdesemi më shumë për fëmijët pasi sistemi i tyre imunitar nuk është i plotësuar, pra është akoma në zhvillim. Dhe zakonisht ata reagojnë, por ndonjëherë simptomat mund të jenë të rënda edhe tek njerëzit e rritur. Pra, në përgjithësi çfarë është një pickim insekti? Grencat, bletët, milingonat, ato kanë një thumb containing the venom, në të cilat thumbi është i lidhur me një qese që përmban helmin. Ndërsa dipterët, mushkonjat, kulikoidet, simulidet, flebotomet, harriet që quhen populli, ato pickojnë nëpërmjet aparatit të tyre gojor. So they need to fillimisht duhet të presin lëkurën në mënyrë që të thithin gjakun. Dhe në momentin që ato depërtojnë në lëkurë, njëkohësisht kanë një kanal që prodhon disa enzima që injektojnë në trup. Në momentin që këto enzima injektohen në trup, ato krijojnë disa simptoma, siç janë ëndja, edema të ndryshme, disa herë edhe gunga dhe rrjedhje, gjakrrjedhje. Zakonisht çdo njeri e ndjen pickimin e mushkonjës. Në momentin e pickimit, sepse është shumë irrituese. Por janë disa insekte të tjera të vogla, siç janë simulidet,
kulikoides, which are much kulikoides, smaller, të cilët janë shumë më të vogla se sa mushkonjat, cilët kanë këtë lloj anestezie which are që e injektojnë në excreting. momentin e pickimit. Pra, aktualisht, ju nuk e ndjeni pickimin në momentin që ai ndodh. But very soon you will start to Por have shumë this shpejt të itching. filloni të kruani vendin Very dhe në disa anthropophilic. raste, disa simulit të cilët janë shumë antropofilik, pra janë të fokusuar dhe pickojnë veçanërisht njerëzit. These symptoms may be Simptomat worst. mund të përkeqësohen pas disa ditësh, në disa raste ato mund të vazhdojnë deri 2-3 javë. Are talking about the Nëse people flasim për know how pickimet to nga distinguish bletët dhe them. grenzat, njerëzit zakonisht e dinë se si t'i dallojnë pasi është e dukshme. Ato janë insektet të mëdhaja. After the Grenza, pasi pickon, ka aftësi të largohet dhe të mbjetojë, ndërsa bletët, në momentin e pickimit, ato injektojnë thumbin dhe më pas ngordin. Nuk mbjetojnë. Okay, this is about bees and wasps. About Kjo mosquitoes. diferenca midis pickimit të grenzave dhe pickimit të bletëve. Bletët dallohen për arsye se kanë më shumë qime në trupin e tyre. Zakonisht ato janë insekte që ushqehen me lëngun e bimbe, por pickimit e njerëzit është në mënyrë rastësore. During the season, they are Gjatë feeding their sezonit, larvae gjithashtu with grenzat janë gjithashtu insekte, konsiderohen insekte të dobishme, sepse ato gjuajnë insektet e tjera dhe i përdorin si ushqim për larvat e tyre. Gjatë verës, kur gjenerata e re fillon, pra gjatë korrikut dhe gushtit, ato janë në kërkim të lëngut të ëmbël. Në qoftë se jeni duke pirë një Coca-Cola, ato fillojnë dhe mblidhen rreth shishet. Nëse ju shqetësoheni nga grenzat në momentin në ambientin kur rini, mund të vendosni pak sheqer apo një lëng të ëmbël, dhe ai do të shërbejë si kurt, ku ato do të mbullohen duke shmangur kontaktin me ju. About mosquitoes Sa i përket pickimeve nga mushkonja dhe insektet e tjera të vogla, jam e sigurt që të gjithë njerëzit e dinë se si është një mushkonjë. Në Serbi ato kanë më shumë se 50 lloje mushkonjash. Në Shqipëri ne kemi 43. Of course, the experts now we are working on it publik e dinë se cilat janë llojet dhe sa lloje qarkullojnë në Shqipëri. Disa nga llojet e mushkonjave janë më të mëdha, disa janë më të vogla, disa janë më të errta, disa janë më të çelura. And then I would switch to Do të përmendja insektet që janë më të vogla se sa mushkonjat, siç janë flebotomet apo simulits and kulikoides. Simulidet dhe kulikoidet, për të cilat po flitet shumë këtë ditë. So flebotomes are Flebotomet janë shumë të vegjël, 3 mm të gjatë, masia e trupit, kanë ngjyrë floriri në të verdhë dhe kanë trupin të mbuluar me shumë qime. They are able to jump. Pickojnë brenda në mjediset e brendshme dhe lëvizjet e tyre janë në formë kërcimi. So you can prevent them Ju mund të parandaloni pickimet prej tyre nëse do të përdorni disa letra ngjitse të vendosura në mjedisjen e shtëpisë, ndonjëherë të varura në mur. Dhe sigurisht pajisja e dritareve me rjeta kundër insekteve është gjithmonë shumë e dobishme. Pastaj kemi mizat e zeza. Ato quajnë mizat të zeza, po jo gjithmonë dhe jo të gjitha llojet janë të zeza. But you can recognize ato kanë krah të gjatë, të mëdhenj dhe transparent, dhe trupi i tyre është i përkullur. Problemi me mizat e zeza apo simulitet është se ju nuk e ndjeni pickimin në momentin që ai ndodh. Pasojat janë shumë më të rënda se sa pickimet nga mushkonjat. Nga ana tjetër, mizat e zeza apo simulitet nuk janë në gjendje të pickojnë nëse ju jeni të veshur, pra trupi është mbuluar me veshje me mëngë të gjata o pantallona të gjata, që është në dallim nga mushkonjat që shpeshherë pickojnë edhe mbi rrobat e gjata. Pra ky është një moment shumë i rëndësishëm dhe pozitiv. Që duhet të përdoret duke veshur veshje me mëngë të gjata e të çelura. Ato janë të ngadalë, lëvizin ngadalë dhe ndonjëherë futen poshtë rrobave duke kërkuar një vend më të butë të freskët dhe zakonisht pickimet ndodhin në qafë që është më ekspozuar, në krah, në fytyrë apo në këmbët, në pjesët e zbuluara të trupit. Zakonisht njerëzit që ecin pranë lumenjve apo njerëzit që merren me peshkimin raportojnë më shumë pickime.
Pasi zakonisht ato që ndrojnë pranë vegetacionit në ujin e rrjedhshëm. Dhe ato ushqehen duke pickuar njerëzit me dhe vezët e tyre i lëshojnë në ujin e rrjedhshëm. Kjo është karakteristike e simulideve. Zakonisht ato mund të shkojnë, mund të largohen deri në 5 km nga vendi ku çelin, po disa lloje largohen edhe më shumë se sa 5 km në kërkim të burimit të ushqimit. First of all, I would Para se gjithashtu do të rekomendoja njerëzit që të vëzhgonin. Nëse ato do të ishte mundur që të merrnin insektin në momentin e pickimit nga trupi i tyre dhe ta ruanin atë, dhe ta shonin tek mjeku apo te entomologu i cili do të ishte në gjendje të dallonte se cili insekt është ai që ka shkaktuar pickimin. Për sa i përket pickimeve, është e rëndësishme që të veprohet menjëherë sa më shpejt jetë e mundur. Dhe mjeku zakonisht e di se si duhet veproj me njëherë, por një nga metodat më të thjeshta që duhet të aplikohet me njëherë mbas pickimit është që të ngrohet vendi ku ka ndodhur pickimi. Një temperaturë rreth 60 gradë do të shkatërronte komplet toksinat që kanë shkaktuar irritimin. Kjo mund të bëhet me një ngrohës që t'i afron, por jo të digjet lëkura, po thjesht që të kemi një rritje të nxehtësisë në vendin e pickimit. Në disa vende ato kanë një pajisje e cila krijon një shkarkesë elektrike duke u aplikuar, duke u klikuar në vendin e pickimit. Kjo është shumë efektive. Tregonin një kujdes të shtuar ndaj fëmijëve gjatë periudhës së verës për sa i përket pickimeve. To expose children outside at the period of insect activity. Në mjediset e jashtme në ambientet ku insektet janë shumë aktive. Wear them a proper clothes with long sleeves if needed. Veshjet e duhura nëse është e nevojshme dhe me mëngë të gjata dhe me ngjyra të çelura nëse është e nevojshme. Avoid dark color of the clothes. Të shmangin përdorimin e veshjeve me ngjyra të errta, because many insects like horseflies and similars are attracted to dark black color. Përfshirë mushkonjat, madje edhe mizat janë të tërhiqen nga ngjyrat e errta të veshjeve. And if you observe some bites on your kid, dhe nëse vini re pickime tek fëmijët tuaj, reagoni dhe veproni menjëherë. If you use any cream or something and the symptoms are not going away, nëse pas përdorimit të një kremi pas pickimit ju vini re se simptomat vazhdojnë të qëndrojnë, atëherë rekomandohet menjëherë vizita tek mjeku. This is the best way. Kjo është mënyra më e mirë për të qenë në shëndet. Thank you. You're welcome. Doktoresha, e tham, jemi në stinën e verës dhe përveç të themi të gjithë këtyre bezdisjeve, nga mushkonjat, nga grenzat, apo edhe nga ky insekt i vogël që harje, që quhet, po bezdisjen të shqetësuar janë edhe të gjithë ata që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, sepse në të ftohtin e madh dhe në të nxehtin e madh duhet patjetër që të marrin disa masa. Dhe unë do doja të ndaleshim bashk. Pse themi ne që i nxehti është i vështirë për zemrën, doktoresha? Vera sjell me vete dhe temperaturat e larta. Sigurisht që jo vetëm për të sëmurët që vuajnë probleme kardiovaskulare, por edhe për pjesën tjetër të popullatës duhet kushtuar shumë vëmendje, duhet sensibilizuar masa e njerëzve në lidhje me dëmet e mëdha që shkaktojnë temperaturat e larta dhe më qartë ekspozimi ndaj temperaturave të larta. Siç dihet dhe siç thuhet shpesh, nuk duhet ekspozuar në orët e pikut të temperaturave gjatë ditëve të nxehta të verës, kryesisht rreth orës 10 deri në orën të themi 3-4, mbasi temperaturat dhe goditja e diellit është shumë e fortë. Nëpërmjet rrezatimeve ultraviolet, alfa, beta dhe gamma, të cilat janë shumë të dëmshme për organizmin, shkaktohen dëmtimet të parikthyer, jo vetëm në lëkurë, por do thoja dhe në sistemin kardiovaskular. Dhe zemra në një ditë nxehtre më shpesh dhe pompon më fort. Sigurisht. Pompon rreth 2 herë, në rast se trupi ose organizmi ekspozohet ndaj temperaturave të larta, zemra do të pompojë 2 herë më shumë gjak dhe fluksi kardiak do të jetë më i shpërndar dhe më shumë në periferi, do thotë në pjesën
e ekstremiteteve dhe në lëkurë. Kjo për efekt, sepse organizmi nëpërmjet efekteve kompensatore duhet të mbroj veten nga temperaturat e larta. Nëpërmjet pompimit dhe nëpërmjet fluksit të madh të gjakut që shkon në lëkurë, kemi sekretimin ose nxjerrjen jashtë të djersës, e cila është provuar nëpërmjet testimeve që një lugë djers gjelle, një lugë gjelle djers, ul me 2 gradë temperaturën e trupit. Do thotë që djersa është mekanizëm kompensator, e ruan organizmin në mënyrë të tillë që të mos goditet nga insekti i madh i ditëve të verës. Pra është, si të thua, e kemi mbrojtëse, kemi mbrojtëse. Megjithatë, nëse ajo është e tepërt mund të krijojë probleme në sistemin kardiovaskulare dhe këtu duhen ndarë probleme në sistemin kardiovaskular. Atëherë, përderisa thash që djersitja është një fenomen kompensator, do thotë që organizmi deri në një farë mase mund ta ruajë gjendjen e tij të kompensimit ndaj temperaturave të larta, sepse së bashku me djersën dalin dhe element të rëndësishëm për metabolizmin në organizëm, që janë kriprat, kryesisht kaliumi. Humbja e madhe e kaliumit nëpërmjet djersës do të shoqërohej me çrregullime të ritmit të zemrës, do të shoqërohej njëkohësisht me çrregullimet të përçimit të impulseve elektrike në sistemin nervor dhe që pasqyrohet pastaj me kontraksione të fuqishme të muskujve, por njëkohësisht do të prishte edhe balancet hidrike, do të kishim ekstravazim të ujtit nga sistemi qarkullues në organizëm. Dhe kjo do të shoqëroheshte me efektet të dëmshme për të cilat detyrimisht pacientët duhet të drejtohen patjetër në qendrat shëndetësore apo në spitale. Kështu që ajo kryefjala të themi apo fjala kyç e ndrimit të stinëve është rregullimi i dozave të medikamenteve, duke folur gjithmonë me mjekun që e ndjek një kardiopat. Sigurisht. Sepse të themi ajo fjala apo shqetësimi më i madh është rreziku nga infarkti i miokardit dhe për tu mbrojtur nga kjo. Do ndalesh ançik sepse do thoja që rrezatimet e forta përveç efekteve negative në lëkurë, që japin me njëherë, kanë dhe efekte negative në sistemin kardiovaskular për faktin e emëtimit të elementeve nëpërmjet rrezeve të forta, të cilat shkaktojnë fotone quhen ndryshe, që prishin lidhje dyfishe në organizëm dhe bëjnë të mundur krijimin e pllakave aterosklerotike në sistemin qoftë koronar, qoftë vaskular në organizëm, duke penguar në këtë mënyrë sasinë e gjakut për të vajtur për të ushqyer muskulin e zemrës apo dhe organet të tjera me rëndësi jetësore. Megjithatë të kthehemi edhe një herë tek dozat e medikamenteve, mbase duke qenë se këta persona, këta pacientë janë pacientë që vuajnë për vite, janë pacientë kronikë dhe mbase janë mësuar me këtë ndërrim, sa e këshillueshme është rregullimi i dozave vet? A ka gjithmonë nevojë për një mjek? Doktoresha? Sigurisht, unë do thoja që është i domosdoshëm mjeku në situata të tilla, sepse rregullimi i dozës medikamenteve nuk duhet të bëhet asnjëherë me kokë të pacientit. Do thotë që pacienti shikon që bëhet mirë, ndjehet mirë dhe mban atë dozë medikamentit, ndërkohë që situata mund të ndryshojë për shumë arsye, për shumë faktorë të tjerë të jashtëm, sepse nuk ndikon vetëm temperaturat e larta, por ka të bëjë mënyra ushqyerjes, ka të bëjë graviteti i sëmundjes, ka të bëjë aktiviteti fizik, dieta të themi ose stili i jetës që vetë pacientët bëjnë. Ajo që do të thoja në kushte të tilla është e rëndësishme patjetër komunikimi dhe marrja kontakt me mjekun specialist. Jo vetëm për të rregulluar dozën e medikamenteve, por për të patur dhe një aktivitet normal ose një jetë të shëndetshme, qoftë të pjesës të kardiovaskulare, por edhe të rutinës së përditshme që kanë njerëzit. Kështu që përderisa jemi në temperatura ose në stinën e verës, do thoja që pacientët mund të reduktojnë dozën e medikamenteve, kjo e marr gjithmonë në kontakt me mjekun, për vetë faktin sepse temperaturat e larta japin dhe një vazodilatacion ose një zgjerim të themi të enëve të periferisë të gjakut, shoqëruar kjo me marrjen e përhershme të medikamenteve, do të bënte që të ulte gjithmonë më shumë presionin e gjakut. Në këto kushte do të ndihmonte shumë mirë marrja e likideve dhe marrja e jo vetëm lëngjeve, por dhe të
të ushqimeve. Të qenit i hidratuar jo gjithmonë është i thjeshtë, sidomos për personat që vuajnë nga zemra, sepse pak a shumë kemi një moshë mbi mesataren, të themi, ku ajo mos dëshira për të piruj, apo kombinohet bashkë dhe me atë harresën, ose mos dënjen e rëndësisë së dur. Por ju thoni që hidratimi duhet... është i rëndësishëm. Absolutisht, marrja e vakteve me bazë lëngjesh, të ftohta kryesisht, marrja e kriprave, sepse është e rëndësishme që duhet të zëvendësojmë ato që humbasim nëpërmjet djersës gjatë ditës, por njëkohësisht duhet të rregullojmë dhe balancet hidrike nëpërmjet medikamenteve. Dhe do të theksoja 2 nga medikamentet që janë të rëndësishme për pjesën ose kohën në cilën e ndodhemi, janë beta blokuesit, ata cilët ulin frekuencën e zemrës dhe krijojnë një stabilitet në rrahjet e zemrës, dhe diuretikët. Dhe këta do të përdoren me shumë, të themi, kontroll nga ana e mjekëve, për faktin që pacientët djersisin, humbasin lëngje, humbasin kripra, dhe nëpërmjet diurezës akoma më shumë, kështu që sasia e likideve që duhet marrin, duhet jetë probabilisht më e madhe dhe e kontrolluar në bazë të sasive të diurezës që ata kanë. Dhe ta ndajmë bashkë është mit apo fakt? Jemi tek miti. Kush ka probleme me zemrën nuk duhet të udhtoj. Do ta ndjekim me insert dhe komentojmë me doktoreshën. Thënia se kush ka probleme me zemrën nuk mund të udhtoj, konsiderohet një mit nga mjekët. Një person që vuan nga zemra, por është i stabilizuar me gjendjen dhe mjekimin, nuk ka pse të mos udhtoj. Por në ndonjë rast është e këshillueshme të informoheni nga mjeku që ju ndjek për kapacitetin e zemrës tuaj, edhe për sforcët që ajo mund të përballojë përgjatë udhëtimit të programuar. Patjetër që për disa nga rastet duhet një kujdes shumë i madh, apo edhe mund të mos rekomandohen, sidomos për ato udhëtime që përmbajnë emocione të forta dhe aventura. Sepse i njëjti aktivitet që në shtëpi nuk shkakton problem, mund të jetë më pak i tolerueshëm përgjatë një udhëtimi. Pasja e një pajisje kardiake nuk ju ndalon të udhtoni me avion. Instrumentat e kontrollit të sigurisë së aeroporteve nuk i dëmtojnë ato, megjithëse mirë është të njoftoni paraprakisht personelin për prezencën e tyre. Ja, ku jemi me doktoreshën e Vilën, sigurisht që duhet të kemi parasysh ato rregullat, që patjetër që mund të privohen nga këto kënaqësia ata që vërtet u ndalon mjeku, patjetër që mund të shkojnë me pushime ata të cilët mjeku ja rekomandon me ato rregullat e caktuara dhe ju? Atëherë, do thoja që këta pacient mund të udhtojnë, nuk lejohet ose nuk duhet të udhtojnë në orën e pikut të nxehtësisë, nuk duhet të ekspozohen në orët e temperaturave të larta, duhet të konsumojnë patjetër lëngje të qëndrojnë në të freskët, absolutisht në ambiente me ajër të kondicionuar, ambiente të freskëta, nuk duhet të kryejnë aktivitete fizike, është e rëndësishme, sepse akoma humbasin më shumë dhe njëkohësisht duhet të ruajnë dhe qetësinë, shumë e rëndësishme. Të ruajnë qetësinë në momentin e pikut ose të temperaturave të larta. Faleminderit për gjitha këto këshilla që përmendet, pak a shumë të gjithë se tash janë të smur kronik. Do të bëja edhe një sqarim të fundit. Por do doja që dhe sqarimin, po dhe do doja që nëse një person që vuan nga zemra, ka të përzira ose të villa, ka lodhje, ka dhimbje të forta koke, çorientim apo konfuzion, kjo është një shenjë alarmi dhe duhet të shkoj patjetër tek mjeku. Ajo që do të thoja është e rëndësishme që mjekët, në rast se pacientët kanë shqetësime të tilla, duhet të bëjnë një diferencim të goditjes nga dielli nga një situatë tjetër. Patjetër, shumë e rëndësishme, e sëmundjes së zemrës. Mund të jetë një problem tjetër që nuk ka lidhje, mund të jetë një gastroenterit, mund të jetë një inflamacion, mund të jetë një infeksion, mund të jetë një kujtim nuk e di çfarë. Kështu që në situata të tilla, marrja anamnezës është shumë e rëndësishme nga ana e mjekut. Gjithmonë duhet parë për dhimbje koke, për konfuzion mendor, për gjendje agjitimi, prandaj thash ruhet ajo qetësia në këto raste. Ta përjetojmë verën sa më mirë, pozitivisht. Kardiovaskulare ose kontrakcione të forta dhe kjo vjen nga çrregullimet e balancit të kriprave dhe të ujit. Kështu që duhet marrë me shumë qetësi, por dhe me shumë profesionalizëm, sidomos të smurët që kanë probleme kardiake apo hipertension. Falenderoj doktoresha që ishe këtu duke ndjekur këshillat e
doktoreshës të qenit të hidratuar, duke pirë lëngje të ushqyerit sipas Stinës sa më lehtë, por sigurisht duke ndjekur këshillat e mjekut për medikamentet e duara dhe dozat e tyre, të ruani dhe qetësinë, ju mund të kaloni një verë pa probleme, sidomos shëndetësore, dhe të merrni verës më të mirë. Këtu erdhi fundi i emisionit për sot, bashkë do të shihemi të shtunën e ardhshme me një tjetër temë.